Dihet sa është numri për afërt i atyre që janë që jetojnë ende në Gaza? Nga njërë të vënë në pozitë edhe studentët në universitet, thonë profesor me këjeti me palestinezët apo me izraelitët. Se tani kjo është bërë një çështje që edhe në Instagram të shikosh gjithë ato pamje janë të tmerrshme. I tash ne duhet jemi me drejtën ndërkombëtare humanitare, se e kanë harruar gjithë këtë drejtë. Ku po minimizohet shumë kuptimi i termit genocid, sepse tu nuk po ndodh genocid, tu po ndodh shfarosje. Genocidi është kur ti lufton për ta zhvendosur, ndërkohë që këta nuk po luftojnë për të zhvendosur, ata luftojnë për t'i vrarë aty ku janë. Se të vlasësh 17-18.000 fëmijë është shfarosje e një popullsie. Pra është një krim shumë i rëndë. Po sot ne na kanë rënë këto shtyllat e forta të vlerave ndërkombëtare që garantohen nga ca institucione. Ne na ka rënë rëndësia dhe forca e gjykatës ndërkombëtare të Hagës. Politikanë në kërkim, filluar që nga Putini i parë, gjithë bredhin, gjithë botën, dhe shtetet mbyllin sytë dhe thonë e tjetë kërkim ndërkombëtar nga Haga, unë se pranoj.